ka nevojë që përdor apo të hip devesë që është ushqyer me nevojën e njeriu apo është mësuar me diçka të tillë, nuk lejohet që të hip një kafshë të tillë derisa të pastrohet. Po për sa i përket mishit të një kafshë të tillë, shumë dietarë quajnë të papëlqyeshëm ose e quajnë të ndaluar konsumimin e mishit të kafshës së quajtur xhelala, do të devesë, pulave e tjerë, të cilat ushqihen me pisllashe. Ato duhet të lihen derisa të pastrohen. Për pulat për shembull është caktuar si afat 3 ditë. Nëse 3 ditë jepet ushqimi i pastër, ajo arrin që të pastrojë organizmin e saj. Dhe pastaj lejohet therrja dhe konsumimi i mishit të kësaj kafshë. Por ama nëse për shembull se çështja e pulave është shumë problematike në kohën tonë, se thuhet që ushqihen me pisllashe. Dhe nëse ato vërtet ushqihen me pisllashe, duhet që të lihen të pastrohen me ushqim të pastër. Në të kundërt, ushqimi i tyre është i papëlqyeshëm, konsumimi i mishit të tyre është i papëlqyeshëm ose është i ndaluar. Por nëse shumica e ushqimit të pulës për shembull është i këndshëm i pastër dhe një pakicë ka haram ose e ka të pist, ajo lejohet. Nuk quhet xhelale dhe nuk është e nevojshme që të lihet një kohë për të pastruar. E nëse shumicën e ushqimit e ka pisllik, atëherë duhet të lihen 3 ditë të ushqehet me ushqim të pastër e pastaj therret në mënyrë që mishi i saj të quhet i këndshëm i pastër. Kjo çështje është shumë e qartë. Pastaj autori ka folë për ndalimin e hedhjes së papastërtive në xhami, për mbajtjen e xhamive pastër, për gjunarin që bën ai i cili hedh pështymën në xhami, që pështyn xhami apo hedh gulbazën në xhami, dhe për faktin se nëse vrejmë pisllashe në xhami duhet që t'i heqim, nëse vrejmë papastërti në xhami duhet që ta pastrojmë xhamin prej tyre. Enes ibn Malik radhiyallahu anhu tregon se Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë: "El-musaqu fil masjidi khati'a wa kaffaratuha dafnuha." Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, shtyma në xhami është gjuna dhe shlyrja e këtij gjunahi bëhet duke e zhdukur në dherin e xhamisë apo rërën e xhamisë këtë pshtym. Hadithën shënon Buhariu në Sahihun e tij. Po si ta kuptojmë këtë hadith? Në këtë hadith flitet për një xhami që është rër ose dher. Nuk ka në të tapete, nuk ka hasër, nuk është shtruar. Dhe nëse një njeri pështyr në këtë xhami, në një xhami të tillë, normalisht nuk duhet pështyr. Dhe pështyrja është ndaluar, është haram. Prandaj nëse pështyr bën gjuna të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por shlyrja e këtij gjunahi, larja, heqja e këtij gjunahi bëhet duke zhdukur pshtymën në dhe. Ta mbulosh në dhe. Ose në rër. Po nëse xhamia është me tapet, është e shtruar me pllata, çimento, dras, nuk lejohet as se si të pshtysh. Në fakt edhe kur është me dhe apo rër nuk lejohet të pshtysh. Por nëse është e tillë gjunaja është akoma më e rëndë, sepse është shumë e vështirë që të pastrohet. Dhe nëse dikush ka pshtyr në xhami kështu, duhet që ta pastroj. Dhe nuk mjafton thjesht domethënë ta shkel me këmbë. Sigurisht mund të mendojnë shumë njerëz në vende ndryshme. Pastrohet xhamia. Atëherë, xhamia duhet të mbahet të pastër, të mos pështysh në xhami. Dhe nëse do të vrejë ndaj pisllik në xhami, ai duhet. Aisha radhiyallahu anha thot: "Ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mukhatan aw buzaqan aw nukhamatan fi al-masjid fi al-jidar fi jidar al-masjid fahakka." Muttafaqun alayh. Aisha radhiyallahu anha tregon se Muhamedi alayhi salatu wasalam pa pshtym, gëlbaz
ose sekrecion hundësh në murin e xhamisë dhe e fërkoi e hoqi me dorë. Nësa duke kishe e thatë dhe hoqi me dorë, sallallahu alaihi wasallam. Hadithi shënon Buhariu dhe Muslimi në dy sahihet e tyre. Në ky hadith mësojmë se nëse vren në papastërti në xhami, vren në plaç, diçka duhet hiqet që xhamia të mbahen pastër. Gjithashtu, autori ka përmendur të hadithin e Abi Hurairës radhiyallahu anhu, në cilin pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë: "Inna hadhihi al-masajid lam tubna li shay'in min hadha al-bawl aw hadha al-qadar. إنما بنيت لذكر الله تعالى وقراءة القرآن أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رواه مسلم." Thot Abu Huraira radhiyallahu anhu, pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë: "Xhamiat nuk janë ndërtuar për të urinuar në to njeriu, për të dhënë pislëqe, të hequr pislëqe në to. Por xhamiat janë ndërtuar për përmendjen e Zotit të lartësuar dhe për leximin e Kur'anit." Transmetuesi thot ose siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sepse e ka transmetuar hadithin me kuptim. Kështu thuhet kur hadithi transmetohet me kuptim. Këtë hadith e sjell Muslimi në Sahihun e tij. Në hadithi i fundit mësojmë se xhamiat janë ndërtuar për përmendjen e Zotit, për leximin e Kur'anit, për mësimin e dijes, për përhapjen e dijes së dobishme, për këshillat fetare, dhe nuk janë ndërtuar xhamiat që njerëzit të hedhin në to pislëqe. Andaj xhamia duhet mbajtur pastër. Duhet që të mirëmbahet. Në mënyrë që njerëzit të ndjehen sa më qetë kur tulen në xhami, të lexojnë Kur'an, bëjnë dhikr, të kushtohen Allahut subhanallahu, të gjejnë këshillat fetare, të marrin mësime fetare, të ulen me njëri tjetrin. Xhamia duhet të mirëmbahet, duhet të pastra dhe të ruhet nga gjitha format e ndotjes. Ky është kuptimi i këtij hadithi për pejgamberin alayhi salatu wasalam. Ky hadith pejgamberi faktikisht është disi më i gjatë. Ato e ka shënuar Buhariu dhe Muslimi dy sahihet e tyre. Dhe do të thuhet se një beduin, një nomad, hyn në xhamin e pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe fillon të urinon në njërin prej skajeve të xhamisë. Shokët e pejgamberit alayhi salatu wasalam tentuan që ta ndalonin. Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha lëreni. E kështu e lan derisa përfundon. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u tha, hidhni një kohë ujë urinës. Ju hodhni një kohë ujë. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e mësoi këtë beduin dhe i tha xhamiat nuk janë ndërtuar për këtë punë. Xhamiat janë ndërtuar për dhikrin e Zotit, për këndimin e Kur'anit fisnik. Ky normalisht ishte njëri i pakdhendur, nuk ishte mësuar, nuk ishte njëri i qytetëruar. Ata jetojnë në kushte shkretëtire, në çadra të cilat i ngrejnë atje ku shkojnë. Nuk jetojnë në një vend fiks, domethënë. Por shpërngulli edhe sot ka nomad të cilët lëvizin nga një vend në vend tjetër në shkretir dhe nuk janë të stabilizuar në një vend. Aq më tepër kohën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, kështu që nuk e dinte këtë. Edhe kjo nuk është e çuditshme, por njerëz të asaj kohe, të cilët jetonin vetëm në shkretir dhe shpërnguleshin nga një vend në një vend tjetër. Hyn xhamin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, shkojnë në një cep edhe fillojnë të urinonte aty. Pra njerëzit mund bëjnë edhe gafa kaq të mëdha, gabime kaq të mëdha. Shokët e pejgamberit alayhi salatu wasalam u irrituan dhe tentuan që ta pengonin. Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha lëreni dhe kur përfundon lidhin një kohë ujë. Këtu vërejmë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam së pari ka dashur të afronte këtë njerëz. E pa që ky e bëri gabim. Tani gabimin e bëre, ky gabim nuk mund të evitohej më. Po doshe që minimizonte problemin e gabimit dhe nga ana tjetër fitonte zemrën e këtij njeriu. Kaq i mëshirshëm dhe kaq i butë ka qenë Muhamedi alayhi salatu wasallam kur këshillonte njerëzit. Pastaj nëse ata do të tentonin ta ndalonin, ai mund të lëvizte dhe do të bëhej një vend i madh, domethënë do të bëhej pis. Nëse në këtë mënyrë vetëm një vend u bë pis, i hodhi kohë edhe kështu u pastrua. Kuptohet që xhamia e pejgamberit alayhi salatu wasalam nuk ishte rër, ishte dhe nuk ishte tapet ose nuk ishte qilima apo hasër aty. Dhe mjaftonte që ti
t'i hidhin ujë për të pastruar. Qofse, në një vend ka pislëk, nëse i hidhet ujë dhe zhduket pislëku, flasëm kur është shërër apo kur është dhe, mjafton ka gjë për pastrimin. Por në qoftë se pislëku bie në tapet apo në qëllimë të hazën, duhet që t'lahet, pastrohet, t'lahet mirë, në mënyrë që të mos mbese në të gjurmë, njolla apo erë pa pastërtije. E përgjithshmja të gjitha haditheve të cilat përmenda është se xhamiat duhet të mbahen pastër. Lejohet që të pshtysh në xhami. Në qoftë se vërehet ndonjë pislëk në xhami, është detyrë që të hiqet, që të pastrohet xhamia të mbahet pastër për tyre. Nëse njeriu pshtyn në xhami apo hedh diçka pa pastërti në xhami, kjo është gjunah dhe shlyrja e këtij gjunahi bëhet duke pastruar. Duhet kemi parasysh gjithashtu se është ndaluar që të pshtysh nga ana e kibles. Qoftë edhe nëse njeriu do të pshtyn për shembull në letër, është ndaluar të pshtysh nga ana e kibles. As në djallë nuk duhet të pshtysh, po të pshtysh në të majtën. Dhe kjo përmendet hadithin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Pas kësaj, autori ka përmendur disa gjëra tjera të cilat kanë bënë me xhamin. Është ndaluar shitblerja në xhami, qirazënia në xhami dhe kontratat e tjera në xhami, të cilat janë të ngjashme me qirazënien apo me shitblerjen. Ndalohet gjithashtu në xhami që të kërkosh një send të humbur. Pejgamberi alayhi salatu wassalam, siç përmendet në një hadith të vërtet, ka thënë: "Men sami'a rajulan yanshudu dallatan fil masjid falyaqul la radda Allahu alayk." Nëse ndonjëri dëgjon një burr që kërkon një send të humbur në xhami apo një kafshë të humbur, dhe ti thot atij: "Allahu mos ta ktheft atë që kërkon." Sepse xhamiat nuk janë ndërtuar për këtë qëllim. Nëse dëgjon një person që ka humbur diçka e pastaj del para njerëzve në xhami dhe thot: "Kush ka gjetë këtë dhe atë gjë? Ka humbur kjo gjë?" Ne të thot: "Allahu mos ta ktheft." Ose mos e gjeç. Sepse xhamiat nuk kanë ndërtuar për këtë gjë. Kanë ndërtuar që njerëzit të plotësojnë në të nevojat e dynjas. Xhamiat janë ndërtuar për përmendjen e Zotit, për dhikrin, për faljen e namazit, për leximin e Kuranit, dhe jo që njerëzit të kryejnë punët e tyre private në xhami. Gjithashtu kemi dhe hadithin tjetër ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Idha ra'aytum man yabi'u aw yabta'u fil masjid faqulu la arbaha Allahu tijaratak wa idha ra'aytum man yanshudu dallatan fil masjid faqulu la radda Allahu alayk." Nëse vëreni njëri që shet apo blen në xhami, thojeni atij: "Mos fitosh." E në qoftë se shikoni njëri që kërkon një send apo një kafshë të humbur në xhami, thojeni atij: "Mos e gjeç. Allahu mos ta ktheft." Hadithi është shumë i qartë. E ndalon shitblerjen në xhami. Si shitblerja është dhe qirazënia apo dhe kontratat e tjera, të cilat hyjnë domethënë tek kapitulli i shitblerjes apo jo të ngjashme me të. Të gjitha këto kontrata janë të ndaluara, qoftë edhe diçka shumë të vogël, lejohet ta shesësh në xhami. Një mall me një vlerë shumë të vogël, lejohet ta shesësh apo ta blesh në xhami. Ky veprim duhet ndalohet. Dhe nëse vret njëri që shet apo blen në xhami, e di thuhet: "Allahu mos të dhënë fitim për tregtimin apo shitblerjen që bëra." Burejde tregon se pejgamberi alayhi salatu wassalam dëgjoi një burr të kërkonte një degë të kuqe. Duke thënë:
dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam tha Allahu